Do të përshtyja në fytyrë, Fationi reagon ashpër ndaj Melisës, ish protagonisti e emisionit Përputhen. Fationi tash e një kohë është në rivalitet me Melisën. Fation Kuqari ishte i ftuar në një tjetër emision ku nuk kishte si të shpëtonte pyetja për protagonistët e emisionit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. I pyetur se cili nga ata do donte ta përshtynte në fytyrë, ai u shpreh pa hezitim: Flokuqen. Pra, ai la të nënkuptohet që këto fjalë ishin për Melisën, ku sipas tij ajo është mashtruese, mendjelet, dinake dhe se ka marr famën nga takimet e tij me të. Thank you.